Më zvalë edhe nazistët Gjerman të lutën të beshe komandant gjandarmerie? I Panderë folë. Jo, po unë s'kisha se nga t'jam baja se ata më shtërnguan me zorë. O burgjet, torturët e bijeve dhe bijeve më të mirë të popullit, ti jo i shitu të kushtusit me zorë ke bërë? Katilët sa i kanë torturuar djemë të nënave. Shok gjyshtarë, kemi për para një nga tradhëtarët dhe kriminerës për të poshët të përpushtetarë. Viro, viro pashi! Viro, pasho! Me kuruta dhe majoj që dhe një vërë një përë. Adheu ish katëruar nga lufta kërkon djersën dhe mundin tonë. Prandaj... Ej, shikoni ç'bëhet. Bobo, 900 lek një kilo gjalp. Dje kishte 700 kë. Hajde ma trapas, hajde. Mirë pashim, në vëllë. Edhe këti dhe rregullojnë sa marrin si tregtarëve tjerë. Hëllu! Hëllu, vëllë! E kam qes! E, mos ka e ti qesh shkosh gardo bolandi? Hëllu! Zikoli, erdhëm ne. Prisni pak, prisni. Ja ku shtopja. Unë të marrë usta, Koli. Nisë erdhë guri. Në më pak pompër. Ja ku e ke. Ku o? Ja. Quna, dimoni pak, hajtë. Të zikuri. Ti që nga he, së të vura refare. Ja dhe Luani. Po ju që bëni këtu? Kemi si e topin për të në gjitur. Ashtu? Maj, maj, maj pak. Se me ka që ngu do guri. Kemi pun me se fulla ganën. Po marim dorëzim punishtin që sekuestruam. A, pra nda e parë sot më njës dyllë të verdhun atë. Që të bëj me shkretin nga avu e ka? U anë gjitë të topim. Gati e kanë. Erdhën drita, erdhën drita! Centrali u regullua. Tani do kemi përgjithmon drita. Po kështu ka lezet dhe. Ndizë njerë. Ta shumë një si është ngjitur. Pritur, prit ta fërdojnë. Ta një paska një të pullon tjitër. Ta një do knajgjë me duke lojtër. Si ore. E losni, losni, po më staroni mësimet, e? Ja, ja. Farën ditë të gjikoli. Miru pashë. Ditë e mirë. Falem derit usta. Me të mira. Kus ishte aji? Një shok i babaj. Ja njërë që ku ishin partizan. Edhe babaj im ka qënë partizan. Po babaj ju tishe në qytet. E, në qytet. Po ka qënë partizan aji, shtyp të trakte. Po tani, ku punon që gjikuri? Punon në oficin me babajn. Po është dhe me ata. Me ata më si thonë. Me ata që umajnë pasuri i traftare bërkë më dheve. Po. Quna me to, Mira! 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 Jo, më mishim të ka qik. Ne shtim miri me titin. Dhe ka më qik. Tek, qik, tek, qik, tek, qik, tek, qik, tek, qik. Berki! Luan! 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 Arritë, mja ajo porta atje është. Aja ty? Te shtylla. Arte? Qysh? Arte, s'ullë të plaçkat? Po. Treni gëzuar me shëndet. Falem derit, shumë falem. A me largori ju se ta gjuaj në portën. Quna, lagje në tonë e një babush. Hajtë, shkojmë të ndimojmë dhe ne. A me tani e gjithë ti? Ne tani kemi lojë? O, nuk e lejmë lojë. Unë do shkoj, ti s'ku nërë, do vish? Ne hajt ikim. O, Quna, ama hajtë dhe dhe ju të ndimoj. Si bëhen dhe këta. Na, gjuhë. Ej, falem dhe.
Merit ke qenë në këto dhe futi brenda. Nero, lërë mbi atë plaçkat aty. Ke ardhur lagjet mirë zotrote? Po, po. Jemi lagje lufte ne. Ti. Të gjithë me partin kemi qenë. E shoh më motër, e shoh se dhe fëmijët, mashallah, ja shpuzi pas kemi. Do ta kaloj mirë bashk. Ej, ju apaça borx, ju apaça. Nëse janë. Avash, atu po fshaj. Ha, më rrofshë. Mjep mua qilima. Më falni se ju dhash mundim. Diko ke kem vajtur? U çesht ajo? Do jemi fqinj bashk. Për çdo gjë na bëj zë. Jo pa ça borx, ndasëm të fëmijëve. Faleminderit. Hajde marrim bash sundukun se shtiron. A, lereni këtu. Më rovëshi, ore bjë. Më rovëshi. Po ti si e ke emrin? Unë? Po. Luan. Sa më shëmbleke me ti mbirë ndinin more plumbi i gjagjajt. Ja, ta mamë këshu si ti, kishë si... Po da një ku është? Ke, e ndini. Ndini më vdiq ka vitet shkuara nga malari orbir. Tani mbeq vetëm. Ja, kështu, në qikë më të ma se ju e kisha. Po tani shënjërës ke u gjysh. Shënjërës? Para do kohësh më vdiq edhe gruaja orbir. Edhe mbeta kështu, filikat, vetëm. Ndaj edhe këtu në qytetin tua junë, që të aronja ato të këqijat që më këshin rënë në kokë. Po tani që ju kam juve pranë, nuk jam me i vetë më dhe. Të keqen që taj. Po ti ku do të shkosh? Në punë. Pas ke ardhur vetëm sa për të ngrenë. E po nuk është kollaj të bërë zoti fabrikës. Po ti të shko njënjë në pazar, more burë. Gjithë punë të shtëpis mua më karën bi shpatullë. Pastaj, diti se dhe unë do të filloj punë. Gratë e lagjëson u registruan ca në punishten e vajt e ca në shtëp shkrojnë. Po ju? E dhjua qëta nëna? E? Eh? Prandaj shtroni mirë, se veç mësimeve kini dhe punë të shtëpis të. Pazarin e vëm ne, baba. Ha, të u bëk të mami, ty. E shikon, grua, kur ndajen mirë punët, s'ka gjegjës bëhet. Drita. Urdra. Të tregoj për një sjellje shëmbullore të djemve? Ha? Ndihmuan Xhalipin për plaçkat, se është gjë e vogël. Po e di unë se çfarë mi kam. Po shiko se mos i uritet mendja. Hajt, miru pafshim. Babi, pafshim. Thua gjagji gurit, vinë do një natë nga tregoj ca gjëra. Mirë do t'i them. Miru pafshim. Miru pafshim. Mare, sa i poshë pas ka qenë i avokati, ha? Edhe me italianë, me gjermanët, një qanak pas ka ngërë ndjalli, ha? Vesha shikoje si i prisa dhe i përcilë dhe i fashisë. Ha? Ku shliroj qyteti, a i do dhe t'jam bafte. Se s'gjende vrimi ju se ku të futej. Partizanat e rethuan dhe vran. Ato dhe shumë gjerman të tjerë. O qia pas kanë bërë mirë qenit, ha? Xhalipe, ha? Me shpinë avokatit, do t'a bëjmë shpi pioneri. Shtëpi pioneri, ha? Ha, për ju lumë të, mirë, shumë mirë. Xhalipe, a do vi një ditë a shiko se si për reguloj? Do vi pa tjetër, Gjagji, si os do vi. Xhalipi, urda. Do të mbledoj gjë tjetër? Jo, më biskam një, shko, luaj të shi. Mi, pra po të silë pa ku i fëtot. Po, mirë, silë. A të lumë. Kolluj me shok të shi. Miru papshim. Miru papshim. Plaçka të vjetra ku shka për të shitur. Plaçka të vjetra ku shka për të shitur.
Po ju, përse grindeni? Ja kjo vjolta nuk e mua garotëm. Ska gjë me rakovën ti? Unë të marrë kovën, që ku mësuas, për kjo nuk është po për mua, është po për vajzën. Hajde, të puna tani, puna. Vides për gjenë që se vretë shokun. Gjallibe! O, kolo puqi gjallibe. Ej, Niro, e në gjallibe! Po ki ko qa punë këtu, e më ju lumë të ja. Mirë serdi të ja. Mirë serdi të tjeta. Me punë unë e tare kështë. Edhe për ca javë dhe shtëpia pionier do t'jete hapë për të gjithë. Po të unë jepni dhe mua një kazë. Jo, jo, Gjallibe, ti u lukë të dhe në shifë se si të punojmë. Ja, ullë, ullë, e po mirë. Do t'ma vesh nota, Gjallibe. Nota, do ju vëj njëshkë qa gjaj, njëshkë me ju. E u lodhe ti, he? Jo, jo. E punëtori Gjargjajt, u lodhe po si. Po ti, pëse s'punon? Apo u lodhe? Kush me unë u lodhe? Jo, ma. Unë po mendojsha për një gjë. Se? Ta ti ishi se qka më thajuar unë, a si ori nuk e di. Qfar? Dhe një rëvolle apo ndë një pushë? Qfar rëvolle pushëme? Kam shpiku top. To për e vërtetje, nga to që bëllësasi. Me trego dhe mua? Jo, jo, nuk të trego, jo. Se pon pa pasaj, më bërte Skënderi. Ama, ama, trego, kështu shoku bëheshe? Po ta ne kemi pun, ta tregoj pasaj, ose nëjt i tjetër. Më ja 5 minuta, ikim nga muri, sa ta shoj dhe vim prap. Mirë, ma. Ama, mu se trego një rjutë. Mirë, hajde. Po këto përse duhen? Shht! Ama du ma të regoshti, apo si e ka halin? Pse mos i kujtohet i të obushtrije? Unë kam bërë shpike, ore, kupton ti, shpike! Ta nike për ta parti se që punoj me këtë top. Kjo qështë? Eksplodiv? Eksplodiv! Eksploziv! E si puna e barotit në gjyllet e topave. Një të el karbidi në uj dhe a fillon të shkryet. Pastaj leshon një erë që të mbyt fare. Ama kjo që nga shpikja? Tema si kujtoj ti, pak të duket kjo? E di ti mërë që unë nga më shpikur topin e parë me karbidi dhe jo me barot? Këtë që losh? Vë një shenjë ku të duash ti dhe shiko po se bërat sope qik. Vërë kja jo dega ty! Ku? Ja ty! Ore, mos ja vishë është foljes të plumbave! Mos kimera kjo!
bëtë kështu, more birë. Mos plasin do një bombë nga do të luftës? E kush të dhatë t'i dhëshe Piros për punë e karbitit? Në mësi e paton për me fjallën? Mështë të bëju në. E mështë i bështi, kurse ti kam shpikër topun. Deshe të që ti tje botën. Êshtë bërë, se vë gjamat. Që ti bëj Piros unë që në gëllë i zjarë në vënd, pa topi mu në shenjë kështë për qëlluar. Co, akoma tope që anë ti. Paleu ishe mburu të gjyve që shpike ishte e jotja. O mima, po deshe që nesri dhe mu gjyve që shpike ishte e jotja dhe jo imja. Jo, mre, tani që bërë mu ti, deshke ti do këtë gjyve që shpike ishte e imja. Apo të që të më talin mua pastaj. Po s'ke fajt jo, fajn e kam unë që ti kam tërguar të gjitha sekretet ty. Ha se do të tërgoj me gjera tjera unë. Hi, shbon, qketi, pjesën ti e bërë. Mirë, mirës. Ka i s'ka kushtuar dhe kur ka qenë i ri. Shikoje, shikoje, se nuk është dhaqi përdorur. Mirë sa që gjiguri, ta përgjesë ndojnë ditë do shesin dhe dhëmë të Florinta që ka në goj, se s'kam punuar ndë njerë. Shporo një ademar, breqër. Si do bësh, do t'a marrësh apo jo? Kjo ishtë pazar i fundit, zonjë. E pejat burin. E me pleska gjieshe një unë. Hajde një dimë. Ha, e dini shpina po të marrë të qojë unë? E dim dhe si këtë që e dim. Mirë. Të fale është shumë gjyshës. Falenderit. Javën tjetë kur të kaloj këte, dhe vi të marrë. Mirë. Këtu. Mirë dhe si këtë që, mirë bafshim. Nero, ti futuj pari dhe mos trago që kemi arru që të dy. Ke për të pari të gëzojt në gjyshja ku të më shofi dhe mua. Mere. Sa i që ble një dhmonë plaskat vjetra. Dhe gjo, shko thirë dhe piron të ndihit mirë. Ka marë plaskat gjivne? Aha. Se më qëshej? O, unë nuk vete, për dojnë shko vetë. E di unë shdo ti, për ta një spret koha. Na mbaj këtë. Mbaj këtë dhe ndihqe, dhe gjo e. Si gjalipja! Që kemi gjalipja ti? Mos nga kërkoj të animojnë për nëjnë gjë. Taj, dreqi. Po tani, nëse pleçka gjesh, do vi prap të jej.
Një vrapë është pazari. Kurse ju vonua dy orë, ku dreqin shkoni, gjanëm? Tek ne në oficinë vina ndimojnë fëmi pak më të mëdhenjë se ju. Të tjerë shkojnë vulletarë për aksione. Hapin rrugë, regulojnë urat e shkatruara. Kurse juve një punë shtëpie dhe nuk e bëni për qenë. E baba, ne u vonuam. Sa zgjollëm gjëra që e blem. Këto zgjollët. Pse kështu do të mbani fjallën i? Për një punë dy orë. Nesër nëna do të vejnë punë. Do të ndimojnë më bërë. Do e mos që do të më ndimojnë. Se unë nuk do t'jem gjithë ditë në shtëpi. Hajde, shkoni përgatit një mësimet, sa të bëhet darkë. Po të nërë, që patë që sa api gojnë sot? Ti më thesh që i kishë përruj mësimet. Unë se kam onë e fare të mësimet. Së mishë nga sute i pleshka gjiu. Unë them ti të regojmë sus Petrikës, a i ka qenë dhe partizan. Po ti të shumë i dhemi gjaxi gurit, a i të tunë dhëmbët. Po si ti dhemi për një pleshka gji? Kam frikë se më sta qeshin. Aty i kam anë dhe unë. Po si t'ja bimë thot që nuk në le babaj dalim nga shpia. I thalu ani të gjitha. Ja u kishte skuqën brëm babaj. Sot po shkoj unë nga agjensia. Mirë, përpafshim. Mirë, përpafshim. Habira, e pashtë agjensia, po vinë të rotull. Shkojmë. Ajo, ku pa shkoni? Në kinema. Të vidhë unë me ju? Qa kinema e me qeve shkoti? Jo kemi ne po shkojmë dhe gjysha e piro se është e smur. Hajt. Stol, djavo. Ja, ja ku është? Prap Gjallivje. Ku është? Gjata kafeneja. Sma zuri treqi, po vete qikoj nga afar, mos leni! Krepësja gje e vogël është po hynë në furnë. Po ti mërbirë, që ke dashur gjerë këti? Do të bleja një fletore vizatimi. Fletore vizatimi? Po pse nuk ishte e i lagjeson apo që mduhë? Jo, nuk ishte. A, nuk ishte. Po mirë, qa, qa blije. Erdi. Po ti më çupare. Si po ju më? Makina u nis më një herë, po nuk kuptoj gjë jo. Ti gjithmonë pas kokës tënde bën. Gjalipja.
kjo që ka këtë torbë. Se kam parë në i herë. Lani, ti që i bën pazar në Gjalipjes, e ke parë në i herë këtë torbë? Jo, se kam parë në i herë. Ti drëlloj ka torbën ai. Po këtë torbë, e kishtë Plaçka Gjiu kër yri në kafene. Vërtet? Qafshat gjithë që Plaçka Gjiu e kishtë. Keni vënë se tre herë që kemi gjurmuar Plaçka Gjiun, kemi parë dhe Gjalipen. Që thuare? Me Plaçka Gjiun, pa Gjalipen dashkën e nga ta roshti? Ojke. Unë e pas veqe i po bizedona me një oficer. Quna, me vrap të arim Gjalipen t'i marim torbën. Qofim njështë është dhe thot. Mirdita Gjelipe! Mirdita Gjelipe! E mare kolopuqe! Ke për bazar të madhe? E! Ne ebne torbën të mbajmë! Ne ebne Gjelipe! Po pse o ka një plak më pandedi mua? Ose që e që rëndër, jo! A më Gjelipe ne ebne! A pra, a Gjelipe! Tale, ja, tale të sojmë, ca! E! Na, mirë! E? Ja! Një tjeta Gjelipe! Tu një tjeta! A si e kalove sot? Mi! Po ju pse nuk e ndihmoni Gjalipin? Jo, më ndihmojnë gjithnjë mua këta. Fëmijët më mbajnë gjallë, apo si janë si pullumba, shiko, njëri më i mirë se tjetri. Pullumba, po s'përmblidhen hiç në shtëpi, ba. Po ju ku mbisni kështu tërditën? Po ja këtu. Po mësimet kur do t'i bëni? Ha? Hajde vrap në shtëpi. Shkoj ti pirë. Ha, mos ha vera. Ore bashkim, po janë fëmijë, ore janë të vegjël akoma. Fillove puna dje Gjalipi si ja çon mirë. Mirë. Se mos është një punë e rëndër. Roje në centrala. Hajde, do vishtë pëm një kafe. Faleminderit. E po, hajde. Jam i lodhur, një herë tjetër. Mirë, si duash. Hajde, miru pa. Hajde, tu një herë tjetër. Eli, pse e kalove ditën? Mirë, po jo më vanë fi, mire. Po ti ku ishe? Ishe ke Gjalipja, i bleva bugo se ishe pa qef. Qudi, Gjalipja s'mu, a i di as torbë nuk nga të ambanim. Ju ngiri mundja ke torba. Ha, e pap, darda kishte. Quna, e kam venduar që mbrëm, s'mu duke ti mire i Gjalipja mua. Ako ma me Gjalipin di? Po pse kjo nuk tha në një gjithë sigurt. E, mi. E dishte mund, e mbanë sekret të gjithë gjithë sa të marim veç mirë. Hajt, lidhim besu. E lidhim që shke me ta. Ti pos deshe nuk fut njëri me zorë. E pira, tu shërua gjyshja! Doktor Luani ta vizitoj! Mbyllo gojnë ti ma qokle shverë, më zutat me më të rrituri. Mira, mirë se kur plasa për ju, unë kam qenë shok, edhe këtu në shpinë e pionerit. Mire ka gimi, në kompanin ton vetëm ju, se qkini dhe rini gjithë mund të vequar. A ma dhe kjo mira? Ja kështu ta bëjnë to kur i zgjedh komandante. Bobo, se kur të ngrej mua, s'kam prej kur asgjë me dorë. Edhe unë tap jam. Luan, shko merë pak hartën e Shqipërisë. Na, që e në klasë e erda unë, mirë? Mirë. Ani gazeta bashkimi lajmë të rria! Urdëroni, blini gazeta bashkimi lajmë të rria! Gazeta bashkimi lajmë të rria! Blini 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 gazeta bashkimi lajmë të rria!
O, Gjalipe, a do vishtë vrasim karkalec. E, nuk një do të se s'më bëjnë këlltjet. Ajde, Gjalipe, ajde, ajde. Po, mirë atëre, ajde, miru papsh. Mirë arqi. Miru papsh, miru papsh. Shdukri, vrajni. Të poshtrit, populli ka nevoj të vishet këta i kalbër në budrumet. Por e po, qka ndodhë? Një mi përëndize në gojta trektarët se i kanë zbrazur gjepa. Pashikot kam rëgjase që ndjerin. Iziu, mali, gjani, e kam fituar me tirs. Po, po, zoti Fanas. E ke pituar si shëshunin duke pirë gjakun e popullit. Sarafi qelbur, ka rje për fukaran. Mos u mërzit, moj motë, se do t'ja gjejmë vendin edhe këti si të tjervet. Mirëmëngjesi, Jani. Oh, Gjalipja, mirëmëngjesi. Hajde, hajde. Pse e munduar ka qerët? Po ç'të bësh, vetëm në shtëpi, ore, mërzitem, e vash vitri ca këtej me juve. Po motor ç'ton? Sa hat fare, Gjalipe. Tër të aparate, qikini? Kjo është zemrë centrali, po s'punoj, kjo s'ka dritë qyteti. Ja. Po ja, do t'i shikosh. Po. Ky është motori diell. Kjo këtu është kabina tensionit lartë. Ja. Ky këtu është kuadri motorrat. Oh, më falë pak mua, Gjalipe. Shtro punën ti. Shtro punën. Alo. Si? Po, po. A, jo, jo, në regullë, në regullu. Se më të ndjekim edhe plakën. Unë e t'gjohë vetë kua isha u trektari. E pasaj? Të ndjekim, të ndjekim. Unë them të abu më radhë. Ha? Fillohem qësa? Me ju s'me e shveshë vla. Ma më doli shpirë duke gjërmua, kurse ju akoma s'besoni. Viti, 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 viti. Na, viti, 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 viti. Viti, viti, viti. Po prind me i bardoshe sa i padurua që je. Ati laro shasa të zduan. Në hore, po me këpleta shtuzi. Me plumbat. Me mi mere shve shpektase sa me ju. Na, viti, viti, viti. Na, vit, na. Hati, ha, hati laro, ha. Pra pa tjeti. Pse s'më sënë sytë vla? Unë i bëra mësimet. I pas ke bërë, hajde zbri shpeset tani, vjen ju tate dhe gjem pa bërë mësimet. Po ti, erdhe për t'luajtur. I pas ke bërë u i mësimet, e? Aha, i kam bërë. Ne i ke bërë shko, leri ratë edhe këta të mësojnë. Pa për t'luajtur, kini ko dhe nesër. Hajde brëndati. Dini pa nga dritarja e rrugës, shpejt! E, Piro, se ku shu fut atje? Pleska Gjiu? Se pash mirë. Pa, ma Piro, ku e kisha manjen ti? Po që ti bëja? Më doli për para i drejt që kimi. Po ta një si tje bëjmë. Po shkoj dhe një herë ande. Mirë. Po ta një si tje bëjmë. Po një mi që jeri Gjalipes, vret manjen ti. Mos është Pleska Gjiu. Po si jore Pleska Gjiu. Po të i do një nga të centralit. O, oh, o, filloj prapë. Të da kontrolo shpinë në Gjalipes.
Hyp për deshin që ti. E di si duket? Sa mirë që të randërman. Hajde. O, Drita! Urdhëro! Hajde brënda, nëntaso! Jo, kurpa, nëna, se kam gjellë në zjarë, s'kam gepo. Kam ardhur të pyes për kursin. Gjerë ku vajtët? Ja, këtu. Ja, do të shkruash këtë pjesën që këtu, gjerë këtu. Në regu? Mirë. Po ku e la të mblidhemi? Do të mblidhemi pas nesër në thoma Ida e Demos. Mirë, kurpa, natën e mirë. Natën e mirë, nëntaso! Po ku je, moj, nëntaso, moj, mbrëma, obir, si të kam, a je mirë. Hajde rim pak bashkë, mërëna, hajde. Kam pun të bëftë, nëna, pun. Nuk të një mbrënda, jo. Kam erat për detyrat, se nuk ishte sot në kurs. Po që mundon vetën nëntaso, kurset e analfabetizmit janë për më të rinjë, moj. Po që kjur që erdi kjo ditë, more birë të mësojmë edhe neve një qik vetë. Që ti shkruaj një letër djalit në kurur. Hajde, mërëna, hajde. Ika unika një erë tjetër, natën e mirë. Natën e mirë, nëntaso. Të fala ju nga shtëpia. Nero! O, Nero! Babaj! Ku janë djemët? Lartë, po mësojnë. Po mësojnë? Kotë ju bje dhe ti më qafë, nuk janë dajsh të këqinë. Mirë, mirë. Nero! Shpejt! Mi të prap. Zhdjall do një të vënë. Ju? Pasi, pasi, je angel ti. Pa ta që për në shkollë? Apo këtëm se nuk e marrë veshë? Po dje pse ike nga klasa dhe u shduke gjithë ditën. He? Pa lepo i kështë thënë mësusis dhe ratë fiktë. Të vizituan në doktori. Në cili doktor të vizituan? He? He? Po ti? Po ti, çfarë bën këtu? Përse i bëre kaq vonë? Hajde. Shpi. Nero. Si thua? Duke t'i gurmi sa fi i gjalipit? Në lamë dhe piron vetëm. Si kur të spesim nga dritarja? Po është e larë të rishi. Hidhem jure! Po me qatë në gjithemi përstaj. Gjitha! Nero.
ndërlaun do t'un më. Ti i madh, të zbresun. Mirë. Prit, prit. Ke mendjen. Na dal. Është plagë, është plagë e së kaluarës. Po. Hapiro, lexoje. Analfabetizmi është plagë e së kaluarës. Çfarë kuptoje me fjalën analfabet? Thuaj ti. Me fjallën e në alfabet, kuptom një njeri që zdi shkrim dhe këndim. Shumë mirë, ullë. Prandaj, partia ka hapur kurse shkolla, që asë njët mos mbetet analfabet. Piro, përcaktoj pjesët kryesore të fjallis. Ha, Piro, kush është krye fjallë? Analfabetizmi, a mund tjetë krye fjallë? Si thua? Po, krye fjallë. Në nënvizohë. A, është. Tani gje e kalzusin. Është plak. Kalzus. Kalzusimo. Shokur nuk ndimojt kështu. Ti Piro nuk e mësuar. Hajtë, ullu në vënd. Tjetër herë pregatitu më mirë. Siluani. Luan. Për sot më baruam. Drek në mirë. Unë e ndjej sa po ma regjistrin që ju nuk jeni të pregatitur. Njëri flenë mësim, tjeti vjeni pa pregatitur. Kështu unë nuk mund të vazhdoni. Mirë, shkoni. Drek në mirë.
Trec në mirë. Kalzusi është pjesë kryesore e fjalisë, që tregon punë. Ajo gjendet me pyetjet? Me pyetjet? Ç'bën, ç'bëri, ç'të bëj? Për shembull, mjaft tani të flem. Natën e mirë. Natën e mirë. Nero, po si kur ti thot prap, mësue si babaj, ku shë ti se shpulla do hajnë pastaj? Jo, ma. Po atë ditë e mban mund? Dhe tani që e kujtoj, së të zizam lëshoj. E, ishte i nevrikosu shumë a i pa, ku në kara unë dhe njerë babajne. Ne kod po mërimi për çka gjion. Ja thejmë mi babat si kemi halin, la i pati dhe do pajtojt me ne pastaj. Po besin që kemi lidhur harove. Ti akomës beson, po pos që gjaripja si plashka gjiu, unë e pres kokën. Ti nuk ishe dje, vetëm ta shifje sa u afohen ato dy. Pile gjaripja e ndezi dhe sigaren plashka gjiu, si kur nuk ishe shkrepsa i. Po ti ishe gjaripja shu se shtu ati, nuk do punon të në centrala i jo. Mi mi flitani. Natë e mirë. Nero, si do t'ja bëjmë nesër në mbledhjen e kompanisë? Çfarë do themi? Mimi. Do li plak! Ne kemi dhjur disa e ato s'kanë zonë. E, po na ullim për gjithë nëse. Shumë mirë jepë me, meritoni. Trek një mirë. Luan, hajtë shkojmë bashkë në shpi. Po ti, drejqin ke qiran gjithë që në mrapa. Apo ishim pak ato që jathe mbledhje? Po më për të në në tuar e kisha, si në ka thëmë suesi. Shokun ta duam, për dhe ta kritikojmë. Hik ma se s'kemi më shok një ty ma qok. Ja le tali do me në marrë dhe me të mira. E pre. Drek në mirë quna. Mos aroni sot në shpine pionerit, a? U ti që bërë, japi me ujtë. A ma dhe kjo mira. U bë kjo të në thot nëse i nëzirin të lashe kompanisë pionierit, se duhet ndrojmë rrugë. Si kur të dinin të vërtetën, zë flisin këshu për nata, jo. Taj, dreqit, taj, po bëhemi dhe gjinjështar. Po që sa ta të dalin s'pi unë, ta shofës ti se shdo thonë për ne. Që shte vërteta unë, duhet të qëndrojnë më pranë fëmijëve mësus. Por t'je di, fabrikën sa po e muarmë dhe kemi patur shumë punë. Mos kanë zënë dojnë shoqërit keqe. Jo, jo. Ata me pirën rrinë vazhdimisht, edhe në pushimet. Edhe grua ka vërre sa e vjen i thret shpesh dhe pastaj se ku shduken me orë të tërë. Ka një të fshetat. Me gjitha të unë mendoj që nuk merë në prapësira. Ata janë djemë të mirë. Edhe për të mësuar nuk mësojnë keqë. Po ama nuk janë ashtu të përqëndruar si që ishin fillim. Gjalipe! O, qunat e Gjalipes, hajt, hajt, hajt. Gjalipe, skuadra që dhe tonë, sot luar me ju në kuq, qalamet skuadra që është, hajt e të Gjalipe me ne. Kush, uno? A me Gjalipe, hajt e mos ne e prish qevin, hajt se të knajshesh. Loj do bëhet, edhe ti do bëhesh tifos. Uno? Falemdejt, po unë jam plak dhe. Ama, hajt e me ne. E po jorë dhe se nuk e ne vetën fort mirë sot, qapri, shkoni, shikoni. Mirë atëre, por ju në Gjalipen, mos kam dhe i nevoj. A, jo, vërë gjari, se po të kem nevoj për në gjohën i flasë kësaj, në ndoksis, qaplu e ti me shok dhe, ikë shikohat, ja. Mirë se duar, miru pafshin. Aj, miru pafshin, miru pafshin. Vrap qura se mos e fillojnë deshja. Po si ka thënë Gjegurse, uj ku mjeku ndo. Kësh gosh! Sholi, pe! Dola,
e qik më t'i do kësi se u mërzita dhe prende. Urdo të trotet pisht një kafe. Falem dhejt, sa pa e piva. E po mirat. Miru qeq. Dhe atë tjetërim për drasët, të prite një qikë. E shikoni, ata s'po tako e fare. Prit një. E sa furojmi se mos a iki. Ku shkon më ti? Prit një arshak, prit një të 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 Ama në mërë dhe mua, si kam jallë. Ah, të ropë, shpallim dhe. Në mërë dhe mua, ma shoku, shofer. Hajde, ollu një shok, mos rinin kam. Hajde, vasha, vasha në vrave, vasha. Ama se në e rukatës dhe jemë. Nuk është nga ta dhjeme, jo, e njohëm. Eja këtu, eja. Po ti përse ke ipur? Ja, disha të bëja një gjiro. Po nuk e di ti që ka makinë, nuk thejet sonte në qytet? Jo. Shofer! O shofer! Thu e të mbaj! Ajt. Luan. Do më thuash të vërtetën, a? Vërtet për bërë gjiro hipe në makinë? Hmm? Sekretar gjinë të më dhejmë pas ki qenë. Jo gjë qikuri, pse? Ju i një djemë të mirë, po duhet kini kujdesa dhe mësime. Hmm? Ta një shkonë shpi. Ditë dhe mirë. Miru pafshim. Po ti që bërë? Pse u vënove? Ku të vijare? Unë i ba në makinë se nuk desha t'i ndajsha pleqka gjivut, po që do që më zbriti gja gjiguri. Gja gjiguri? E shdeshte në makinaj? Kur shi di pun të ti? Quna, e pa që Gjalipja qau po mes turmës dhe ju afrua pleqka gjivut? Me të vërtet? Mu që rohë shenë sytë në gjivë se ju gënje. Po se ku ti ke dhe në ngjaj pleqka gjivu? O si thoni? Quna, ma duke se gja gjiguri i kshe marrë vesh punën ton. Jo, more. Pse shtë tha? Po ja. Ma tha që t'kemi kujdes mësimet, por unë e kuptova. Po ti t'i kishe të reguar. E që të regoja, se mos din gjëtë sigurët ne. E di që bëjmë? Mos i ndajemi asë një minut plakut, dhe po e pamë me plashka gjivë, t'i themi papajt dhe gjegurit. E ti si the mu, hypim në qati dhe shofim se që brati brënda e, mirë? Mirë. Po nga ty bëjmë se? Nga ku më në mtasës? U me të vërtet. Mirë, presim sa tere të atere. Ja pleshkat e shpis të pionerit, shkojmë i shojmë? Shkojmë? Mirë i shkoni, unë po shkoj të ruaj ke rrugiz e Gjalipës. Po së vënoni, e? Jo, jo. Mandolinën e mërë, Drita. Ti ke kitarë. Vajza, shiknit mandolinë e bukur. Dhe ta mbash ju zamërnikën, e? Forta më. Fute dhe. Daullën, daullën, me e mua. Daullën e ke ti. Gjimi kitarë. Po kimi kujdes për se kute të tjene. Ta janë topa, jo si ata tanët prej lecke, do shqepemi se luajturi. Vedëm për të lozër e kanë mëndin ata, se s'kam punuar ndë njerë, prandaj. Që u dhej se ku të fusim ta? Këtu, këdo ma par majtas. Po unë. Edhe ti ati.
kush je ti, more, shejtan, kush je ti? Po që janë këta, mo jaman, që janë këta. Mo i dhoksi, mo s'pijgji kush doli këti? S'pash, djede. E po s'kemi par të tilë fëmi që s'na lanë kokër në pem. Oj, këta. E ma i du t'kumblash. Unë e du t'kumblashe. Kur të qajnë në gjë nuk i va për kumbla. Po si, ore, unë të bash vetë që i pe në kumbull, ti thua shu i va për kumbla. Igore, unë në kumbull i va për t'pamës në një nga pluma tanë. Në borë në tasës, i thukam i për kumbla. Po si, për pulumbat, unë ju t'i gjova vetë kur po flisni t'ju për kumbla. Ha që po flisni, më? Se që po flisni, te di unë, më mjerë thua ti vetë. E di si shpuna, po mos e tregoj një liu ta ma, ha? Jo. Nuk ta tregoj, jo. Ashtu, ha? Jo se që keni një të fshet dhe kujtoni se unë s'kuptoj gjë. Po si, po si. Po t'ke që mblaj, ma tregoj dhe mua, për kokën tonë dhe që nuk i them një liu. Se më që bura unë kalema që të rëgoje? Po ti isha unë ashe keq, ato që ti gjova sonde doja të rëgoj të gjithve, po nuk oa të rëgoj se ju kam shok, ama të fshetën tuaj doja marrë vesh. Ti vetëm për të pishur punje. Mirë, mirë, pra të pa njeri. Vetëm gimi. Aha, këme siguria ka të reguar gjitha. Për kokë të babashë nuk kam të reguar gjë. Me gjithë mu lutë. Tani duhet të rojemi dhe nga gimi. Mamaja tuaj. Me siguri shkon dhe gjelipja. Gjendar Hasani. Iqe. Ka Gjernesin dhe akte lejde për të. Rejt përgjigje? Ja, ja. E po mirë, shko. Rethano të krijuan të tila që më duhet të largohen pa tjetër me kolonën e fundit. Prandaj po të... Atë lë detyr. Se karkej se të njësë, ja. Rikë më sërë një pjumë kokës. Hyrje e dere sekret. Oh, ti më së bëjmë e akas pak të Gërnesi. Detyr dhe nga kërë dhe ta kryej unë, më së miri. Jo, ka dalë. Dhe jo vëtë lafosesh me dhoksim, po së shkëthyër akoma. Po, unë kam bërë një qikë bërek. Jepja, zotrote, kur të këthejt. Mirë, mos u bëjmë e rakja japun. Të lumë shi duart. Do t'i bëhet tjefi. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. E shikon, gjersa nuk hapi portën, do t'i këtë dhënë një gjaj plashka gjiu. Ku që t'i se që brati brënda i? Qërke, se ku shpëna për gjonë? Ju thashe të ta mërë vesh të fshetën duaj. E pasaj gjdo nga ne. Unë i mërë vesh të gjitha. Digjo, digjove së digjove, mësë thua njeri ju. Se po lave e ditisht të punaj, mërë vesh. Mama, më pra, nuk i dhe mua shëqyrin tuaj. Për kokë të nënës që nuk i them njeri ju. Unë e kisha kuptuar më parë të fshetën tuaj, për asë njeri ju nuk i thash. Si thoni i pranojmë? Ha? Gjimi është një mirë. Si thua dhe pira? Po. Mirë mund them të pranojmë. Mirë pranojmë. Hajde.
kur është në... Më se e rapa. Që e rrë? E di që unë grisma dhe gjamit e... Skander! Në vremë të piro! Ha, piro! Ka të povë? Sbris një shpejt, se kimi ka parë dy hije që u futën në shpinë e pionerit. Shpejt se s'kemi ko. Hije? Aha. Do t'jena do kalamajt e malës titët. Mos t'u andë marrin dhe një lodër. Ikan, mos u banoni, e? Ja edhëm edhe ne. Qenin dhe ruaj andi nga rrugica tënde. Po kujdese mos të le, ha? Luan, të ruaj nga rrugica Xhelipes. Dhe sa t'i gjur sinjalin, e e me vrap këtu. Mirë. Që bëhet aty mërbir? Po e marim Florit avokatit. A tia? Po. Asa mirë. Vedëm kjo ishte shokoguri. Mirë. Hape pali.
Pas ka menduar keq avokati i shokugurit. Edhe ai si gjithë shokët e ti, mendonte për të nesëmen. Po i bën e sapet panxhin. Ikim se mos na bjerë zilja. Mirë ikim. Po që nga zdovini? Ja, ja, nëmë sa të qojmë pak. Shëko, shëko. Kjo nuk që nga punaj dutër si kujtuar me mbrëm. Dina e përshaj gjithë punë mbrëm. Dhe të t'i kishim njërë se ku shishin ata. Ja, mbrojtjen e popullës kishim për t'i quar. Ti mirë që shbëtove kokën mbrëm. E, a i themin Gjegjegurit për atë që ndodhi mbrëm. Mire kjeti, i themi. Gjegjeguri! O Gjegjeguri! Askender, si e ke punë? Hajde në qik, një fjallë. Shokushtar, lërë jeta fëmijë ty më brënda, lërë. Shko një shkollë se ma zbim. Mirupafshi, rëbash, afshim! Mirupafshi. Po për gjalipen dhe plaçka gjumë, se nuk i the. Mos kime rakë, se dhe para ta do t'i themi. Po sa të sigurojmë njërë mirë. Hajt. Mirëmëngjes. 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 Po sigur. Po sigur ato i që pa më mbrëm, të ke gjumë plaçka gjumë dhe gjalipja. Ne ngelim duke ruajtur tek dera. Se që bëna ja ti brënda, s'po marim vesh hiq. Të gjemi në i marim fit që të fudim i brënda. E kam thënë, hymë nga kumë në qati. Qova nove? E, po, unë mendoha se të pakën do prisin deri sa tërsoj e shërë, zëti mjesë.
A di se kanë frikë mos ta kanë parë mbrëm ata kalamajt atje, te shtëpia e pionerit? A thuat në kenë njohur? O, e për të njohur, jo, s'ma ha mendja. Ndryshe do ta kishim patur pisk. Mos kujton se tash jemi jashtë rrezikut. E shtë të them unë, shtë të them unë i varfë e ty. Ta marrë, gjallë ta marrë. E pse s'me le të qetër, zëtë i Për më bërë të futë mërojë në central, mirë ishë rati ishë atje, për tjerë zyre. Da shke qëtësi, zëtërot. Mos do edhe do implum të lullet balit. Pra ndaj nuk u bere i gjallë që atë natë kur dërgova skicën dhe letrën me atë gjandarit. Kujtove ti se unë i lava duart nga kjo botë, he? E janë vete, budala. Qëllimi ynë është të luftojmë komunistët. Ska rëndësi në shërbim të kujtjemi. Po pse shpande e një, zotin Nisi, se tani u pendohë dhe i dua këta komunistët. Ma di kjo gjanë mua. Po, kur më pej për erë të parë, para tre muesh, nuk do jetë më takonje. Bere bish dhe ike. Jo, unë si kam njërë. Leri këto lipe pani. E, po të shti. A gjenti ynë ke qenë dhe i tilë do të mbetesh. Unë e dinja që të vinje në këtë lagje pranë shpis të avukatit. Deshe ti merë një përvete Florint, e? Florint? Po pse ti jo, e? Ne pra to Florint e shlem kokën mbra, mërë. Ti lem lafet! E rëndësishme për ne është sonte! Centrali! Tani jam fare i sigurt, kuj arestoj Dajen. Asgjë, matja. E di që na ka hyrë lepri në bark?
që bët, ata i nëndej nga një port mrapa. Po ne, le më rua më bajnë më. Po në s'ka pas një rritëm i këtu. Po po, ata tani do vim bombon. Gjagji, o gjagji. Tani, ku shkoni kështu pejvon? Spionët, do të edhin erë centralit. Le më rrush pëtë punëtorët. Mirë, hajde. Gjallipe, he? I qështu zët. Zoti Filip Pane. Në emër të popullit je i arestuar. E s'para. Merini. Es para.